Oho! O vlla! O vëlla. O brother! Pse anglisht? Ha? Pse anglisht? Pse më thanë? Kush tha? Më thanë që Rrahim Struja po shkon Big Brother. Kush Big Brother? Ha? S'guxojmë me shku Big Brother? Se s'guxon? Jo, ne kom dalu me Big Brother, edhe na për e bërë Big Brother s'guxojmë më sill as para oborrit. Ja. Jo, he, mërë na e, mërë na e. E pse ki ndalu me shku në Big Brother? Po a di çfarë bobe kam? Të mirë. Më falë shprehje për këtyve, në ma pi! Jo. E, Me mërë shku na aty, pse? A di çfarë ka thonë? Ha. Bobe, më shumë frajer. Ja. Shumë demokrat është. Është. Ama e ka një farë sigurese që ka met nga fshati. Pse? Ka me thonë djali filonit Big Brother. Ha. Djali filonit shtë. Unë atë sigurese më morë me këshëre e ku me më të bo. A, po, a? Këshëret janë përdosma. E çka mi Ej. Çka i thonë? Po atë çka mi thonë? Po bo po shkoj. O e një boba mutin e vetë, thot mutin e nuk ka për Big Brother, se ky thot ta dëmton ekonominë e Prishtinës. Jo. Në mramje, imagjinoj ke. Ha. Nysa, Ha. yje. Prishtina po hesht. Jo. Është zbraz Prishtina. E. Kosova është boshe. E din boba që luj qjoke me ta me mund. He. Mos Përdora si fjalore më, kujdes fjaloren. Qokën e? Aha. Kjo është i dole gjukën tjerë të qjoke. Mere.